Shqipëria është vendi i vetëm në Europë që masat e karantinës për qytetarët nuk i ka shoqëruar me masat plota lehtësuese ekonomike për ta. Çdo biznes i prekur nga masat anti-Covid duhet përfitojë për jashtim apo shtyrje të pagesave për detyrimet fiskale qendrore apo lokale. Qeveria duhet subvencionojë qerat të paktën masën 50%. Këtë bën Kosova për gati një muaj. Këtë ka mundësi financiare ta bëjë Shqipëria nëse qeveria ndihmon realisht bizneset dhe jo koncesionet oligarkëve. Qeveria duhet subvencionojë pagat e punonjësve për bizneset që kanë rënje të ndjeshme të prodhimit dhe shitjeve të tyre. Kjo masë ndihmon mbajtjen hapur të vendeve të punës.